You say no, I run this game. Just play a role, follow my lead. What you waiting for? Thought it over and decided. Can you feel my heart is beating? Nadal Musafiri I ditës, këtu e kemi Fatos Berishën, regjisor, teatri edhe filmi, edhe televiziv. Edhe shofer, edhe këtë. Edhe këtë ka, edhe shofer. Fatosi është të përgatit një shfasje, ka disa dit ashtë të më thonë. Po, djetorë kemë fillu me provat. Po, me provat. Edhe është themelus I një entiteti, organizate, iniciative, që quhet teatri. Urban, pra mund të gjeni edhe në Facebook Teatri Urban, e në kodrë Teatrit Urban, në të përgatit edhe shfaqen Shoppingu dhe Seksi, s'po mune me përmen të amon që ka përdur Fatosi atë fjollën. Autori e ka përdur. Po, autori e ka përdur, po të një anglesht që ashtu dëmë thona, që ma mirë, ose mune shme përmen dhe në të abajnë një ty. Që përbojë në vetë, është teksti titulot, sakt në anglesht, Shopping and Fipping. Nga autori Mark Ravenhill, një autor bashkohor britanik, I cili është bërë shumë I njoftë pikrisht me këtë tekst. Kjo ishte edhe, bashkë të më thënë, ishte kru vitin 96, edhe ishte shfasja e ti e parë, po, teksti ti I parë. Teksti ti I parë edhe që ka bërë bujtë madhe, edhe bërë është njoftën si një tekst I cili me titull, E ka bërë famë, vetëm me titull, ka bërë famë botnore, po pasaj naturisht edhe përmbajtja është lujtë shumë në tërë Evropën, përthuise, për endibore, për edhe në Amerikë. është një tekst, pjesë një livizje teatrore, që ka fillu në letave që quhet In Your Face Theatre, që I bje qysh me tra ftyrës, shpull. Bukvalisht I bje në ftyrën tënde, po kështu I bje në me tra ftyrës. Po, që ka qenë përmënoj Mark Ravenhilli edhe Sarah Kane, të dy ma eminent, emna ma eminent. Êshtë, dhe më thonë një... Êshtë të përmendin, Sarah Kane ka qenë një shfaqe dhe në Skena Up, bashkë Sarah Kane që e fitun edhe qmimin e festivalit Skena Up, ishte astetismani, kështu që këta dy autor shumë mirë, dhe më thonë që tash, po, më hapën, dhe më thonë, edhe në Kosovë. Po, pak me vënes, po prapë mirë, po më rinjë. Ma mirë, thonë, ma mirë vënë se kur. Kështu që kjo është, dhe thotë, Teatri Urban është një iniciativë, një organizatë, ojë që e regjistrume, është një, e kemi mendu si një platformë e hapën për iniciativa teatrore alternative bashkohore, kështu urbane. Kjo është projekti dytë në fakti Teatrit Urban dhe I dytë I cili bëhet në bashkëprodhim me Teatrin Kombëtar të Kosovës. Do më thonë, do tjetë premjera, do tjetë në Teatrin Kombëtar? Po, do më bëhet faktisht bashkëprodhim, në fakt Teatrit Kombëtar të Kosovës është, me thonë, edhe shareholder maj madhë se Teatrit Urban, edhe Teatrit Urban është iniciator I projektit. Dhe të të mbadë me 17 premjera, me 17 janare, shtunën tjetër në Teatrin Kombëtar dhe pasaj në dhe reprizat në janare të mena shkurti. Mirë shumë, folim pak për temën e shfaqes. Dhe më thonë, më bojë një uftë në shfaqe edhe përshka këtë titullit, dhe më thonë, aj titullit që nuk është në shtamirë në emision të mëngjezit, më prëmën pasë që kemë dhe shumë një që asë edhe të pedinë anglisht. Do anketa thoj që bashkë Ka bu bujt madhe, të më thënë, si shfaqja e pare autorit. Fletë për një farloj trendi të një farloj hedonizmit, njarëzve ose... Në fakt është, kek është, më I me thonë, është një kritik shumë e madhe, e fort, e rept, e shëshris moderne konsumeriste. Civilizimit, nëse më me qëjtë kështu të përëndimorët. Nuk ku lypët vetëm knatsia, të më thonë. Ku, në fakt, dhe më thonë, transakcioni, blerja dhe shqitja, zavendëson gjitha kodet morale. Në shëshni, ku konsumerizmi, ku shopping qendrat janë shëndrum, si që e thojnë shpesh, kërë analizojnë këtë tekst, ku shopping qendrat janë shëndrum katedralat modernet të shëshrisë. Ku gjithë shka është, dhe më thonë, blerje, shqitje, ku Në fakt, shoppingu është seks, e seksi është
shqiptarje. Kështu nonën ta quaj kështu ideore mund ta përkufizojmë këtë tekst, ka shumë humor të zi, e karakterizon të, ka gjuhë shumë eksplicite. Po. Skena dhune, po ashtu. Do të keni kufizim të moshës? Po, pa tjetër, pa tjetër, në 18 plus është. Do të paralajmëron, dhe më thonë, edhe me blerin e biljetës, që do të kjetë, më thonë, përndërimi gjuhës dhe skenave, por në fakt, vizion im nuk ka qenë shumë të rjetohet në këtë anën të aquj seksuale, sa ka qenë në dramën sociale të 5 personajve 3 që ndodhen me një vend urban, me një qytet që mund tjetë Prishtina, Tirana, dhe pashpresë atyne, pashpresë atyne me një vend pashpresë me ku kodet morale nuk eksiston fare. Po, ajo, datë pytje dhe pata, dhe më thënë ku e ki pa Kosovën në këtë aspekt, më thënë dhe Kosova duket që i ka krizën e njëjtë të... Apo të konsumerizmi? Gjithsesi, dhe më thonë, kjo është një kritikë e faktisht një kapitalizmi, model ku Kosova është futë në atë të qukështu, në atë gloja, në atë sistem, edhe ku une i shëtë gjithë ditë ata njerës në Prishtinë, edhe në Tiranë, ku edhe jetoj edhe kështu vepraj. Dhe të thotë, fatkecështë, dhe më thonë, ne edhe, ne jemi, dhe më thonë, jemi bo pjesë, jemi infektu, kjo është një ajon me ato për cila flet kjo është kjo tekst, dhe më thonë, ata personajë, ata njerëz dhe më ne i sho, është dhe ditë fatkesisht, ata tri, kjo është faqë që bënë shumë flet për një grupë trish, ku, dhe më thonë, varsia për i drogës, dhe më thonë, ku e zavendësojnë konsumirizmin për ta është, dhe më thonë, blera ma e lartë, morale, ku nuk dojnë të pare të kënë lidhje emocionale, ku shqit blerja e narkotikve është mënyra jetesis. A ka pas nevoj, dhe më thonë, tuk e i përmend këto gjana që, dhe më thonë, po përshtatët edhe me trendet kosovare, a ka pas nevoj me pas adaptim shumë të madhë të tekstit, a keni bo adaptime, apo... Jo, betëm pak, shumë pak, që i kemi hek shumë disa referenca që i referon viteve të nëdhejta Londres, i kemi hek shtu që i kemi lon... Që me bo pak ma pak kohë. Që me qenë ma me kohën e sotme, që mësë me pasë referensë të kohës vitës në dhejta. Për ndyshe, dhe më thonë, gjuhën e kemë lënë ashtu, sepse gjuha dhe në anglisht, në gjuhën tekstin anglisht original, është, më thonë, një slang i Londres. Ne e kemi këtuj në një taquj slang Prishtinës, nësë mund taquj. Kush ka qenë, dhe më thonë, përgjes për këthimin, në të regonë diçka dhe për stafin, për adaptimin dhe të dramaturgë, dhe për stafin, kush janë aktorët në shfaqin? Po, për këthimin e ka bo Leg Berisha, që është punon, është jo pse o djali jam, po pse është edhe për këthys, punon edhe si për këthys. Dhe ka atë pun në edhe. Edhe është i moshës t'il që, në fakt, shumë mirë e ka kap atë prallën, të regjimin e së, po edhe, dhe më thonë, mënyrën e dialogu, që është specifik, edhe shprejhet, dhe më thonë, slengu në sotit që une nuk e njo, une e njo ato viteve të mija, ku kom qenë atë moshën e tyne, e aje një, edhe e kemi adaptu, dhe më thonë, në ne që është një adaptim gëgjej mirë. Ekipa tjetër është, dhe më thonë, 5 aktorë, është një mix i aktorëve me përvoja dhe studenta, 3, është, dhe më thonë, të fillu për Luan Jahës. Luan Jahë që është student, në më. Studenti ma i rio. Shala së është të nashë i bu. A thë është i pengon, a? Luan kërkojnë falje, dim që je profesor, nuk je student. Në fakt, Luani është profesor i florist Bajgorës. Po, që do tjetë në shfaqje. Që është student i ti që lunë në shfaqje. A floristi veç ka botasht në, ka fillu një karrierë, ka pas filma që ka lujtë, dhe në këtë shfaqjen që e përmenda në skena up, ka qenë të Sara Kane, të ashtu të. Pasaj është Armand Ismaili, Arta Selimi, edhe kemë një aktor nga Shqipëria. Apo? Po, është Tristan Halilaj, Irin Mosh, i cili faktikisht është bëjë njoftur me rolën e ti kryesor në filmin Forgiveness of Blood, Falja Gjakut, që ka fitu qëmimin Berlinale, film që është Amerikanë në Shqiptarë. Po, po, po. Këtë film ka qenë interesant edhe paracitja e ti në këtë film, se regjisori ka preferu me pas jo aktor. Ashtu. Ashtu, aje në atë kohë ka qenë në gjanës në shkollë të mesme. Po, po. Ka qenë i përzgjedhëm nga, duke, më tha, më shumë se 2000 djemë... Konkurent tjerë në audicion që kanë kalinë. Në audicion që manë në Shqipni. Edhe... Një djelë është jazakoqën
i ri. Pastaj, pas kësaj, fakt, ai ka studiu aktrim, dhe ka përfundu tash. A ju ka dosht me, se ai tash është i veriut, edhe ashtu gjuhën, edhe ashtu e fletë gjuhën gjek, dhe më tonë, a ka po, ke kërku pe i ti me thy gjuhën ma shumë në slang të Kosovës, apo? Jo, jo, ai, kum dosht që përshka këta të shmeris, edhe pësa ai është verior, nuk e ka shumë klartë këtë, njëti dialekt, po nuk kum dosht që ta vëj ato në në vështërsi edhe i kom thonë që jesh i natyrshëm, do të thonë ai personazh pse jo mund të jetë që vjen prej atje, kështu që nuk e prish punë fare. Mirë shumë, dëshirojmë shumë sukses. Besoj që do të jemi edhe atje në premierën e shfaqjes Shoppingu dhe Seksi, ashtu pelojmë na pe pagzojmë. Të shtunën jo këtë shtunë, po të shtunën e ardhshme, do të thonë në 17 janar. Është premiera, mandej reprizat janë tanën me 19 dhe me 20. Si po shkon funa e premierave tash? A është me ftesa apo është me bileta? Jo, jo, me bileta, me bileta. Me bileta. Është po mendoj një numër i vogël bileta, besoj që është për ekipën, po gjërat janë normal. Du t'a falendroj, më falë, nëse më lejon Teatrin Kombëtar të Kosovës për një bashkëpunim që e kemi pas për hera dytë, edhe duhet t'a cek që t'a përgëzoj, t'a falendroj pra për guximin që e ka pas, guximin artistik, që t'a përkrahim këtë tekst, që është, pra, përthem, është një avantgardë, edhe dhe më thonë, kur një teatr kombëtar e përkrahet këtë tekst, është një për lavdat për guximin e tyre artistik, po ashtu edhe Culture for All programin, por edhe ajo që është interesant, Ministria Kulturës e Shqipërisë, që e kam bështet këtë projekt, po. Dhe më thëna, do të shfaqet edhe në Shqipëri? Po, do të shfaqet mas Kosovës, do të shkojmë edhe në Tiranë. Kur shkojnë në Tiranë, a duhet një me qitë edhe titra? Si di. Si në farloj për këthimi, mas që është slang prishtirës? Jo, jo, jo. E adaptojmë pak, sa, për e kuptojnë shumë mirë ata. Si të mështë tash kanë fillu një farënyre kufit të iqen, pjesmarja e shumë kosovarën në televizione shqiptare, edhe si protagonist, po edhe si pjesmarja. E këm pasë një eksperiencë me një atë projekt një tjetër, Vdekja dhe Vasha, ku pashtu ka qenë i përkësim kështu në dialekt geg, edhe ashtu është luhet në Tiranë edhe në Fjerë, bilete ka marrë shpërblim, që nuk e kam fare problemat mu. Nëse luhet mirë, thojnë aktorët, këtë luhet mirë e kushtojnë. Normalisht. Falemderit shumë, fatos që ishe me ne, dëshirojmë sukses, tash keni shumë prova, sigurisht. Po, tash më shkoj. Tash ka. Mirë, kjo është pra shfaqja më e re që pritet të shfaqet të shtunën e ardhshme, mësaren e të shtunën në 17 janar, shihemi pra në Teatrin Kombëtar për shfaqjen Shoppingu dhe Seksi. Kjo është Fatos Berisha, tash vazhdojmë me Mutin dhe me Gintën.